Po, unë mendoj që ju tani mi u pyet, unë mendoj se nuk i njeni gjithë drejtorët e LDK-s. Tani me thonë renditë e drejtorët e LDK-s nuk i njeni me emra, sepse është një qeverisje test. Test e këthi kryetari. Unë po të ftoj para publikut, numëra me kryetarët e LDK-s nuk i di me emra gjithë. Mirë, edhe tash përflasim për testet që po e më herët edhe për këtë pjesën tjetër. Drejtorët ai njeni gjithë me emra. Drejtorët e LDK-s ai njeni gjithë me emra. Sigurisht po. Nëse flasim për eksperimente, testet, apo si që unë ju e dim në atë qeverisën 8 vjeçare të tjetër, ku nuk ka pas guximin as edhe një veprim e bo. Sigurisht se me punë dhe me pjesë tjetër... Po ju po thirrëni, në po thirrëni në punë që kanë mbetë gjysë nga ajo qeverisje, edhe pi për krani, si këmbimi prunav. Ju po thëni që këto që a jemi të i bo tash, jemi të i për krasin i këtë qeverisje mandatit fundit të shkretarit. Jo, edhe pse nuk kemi nevojt këthejmi atje, sepse mendoj që qeverisja ju ka pësuni metastas të këtë qeverisë. Është një qeverisë cila me të vërtetë ka marrë guximin mas pari me punu, se nuk është e letë... Me testu. Po sigurisht se gjatë punës ka diçka tjetër që nuk i kemi pa. Qenden të cak, nuk mundimi me thonë që është një problematik që mundimi me zgjedhë, për shambull, për 24 orë. Urime ishin adaptu së dhe qenden të cak, kjo kërë arritura e këti muje. Është arritur e madhe, sigurisht se po, se në qeverisën e kalume nuk kom qare pa e përmend. Nuk është bas kastrime e sterilizimi qenve. Qenve nuk jënë sot aqë numër sa jënë shumë për 2 vetë, so kemi qenë në pushtet. Numëri është një. Pastaj, sigurisht se jo. Qenve da cak është një problematike cila do të me përshidhe nivelin qëndror. Është e pashmangshme, arsyeja se qenë ka në përkrejt komunat e Kosovës. Nuk njojnë qatë u fi komunat. Këtë me qenë një politike cilë është gjithë përfshirëse. Sigurisht se, kryqëtetit ka bo mjaftë, saj ka mundësit, ka dhonë budget, ndoshta asë njëherë më herët, jo vetëm kryqëtetit, po asë komunat tjera nuk kanë dhonë më shumë. Ka fillu me kriju politika, adaptimin tash mundimi me qujtë eksperimenta, po qka do tjetër, mirë, po nuk ka formë tjetër. Është forma më humane për me fillu, me zvoglu numërin, edhe për një kohë, supozojmë 10 vite, ai numër më majdë në kontrol. Sigurisht se mendimi dhe nivellet qëndror, me grante, pastaj me format e tjera ku kryon, strejmor edhe në komunat e tjera, ko me qenë më lehtë. Për ndryshe, kjo problematik ko me vazhdu, duke e bëna të gjithën, kurse të tjere duke i sjellë qanë në kryqëtet. Zotëri Bajqin, premtimet në fushat, ka qenë... Nuk e kanë shtrirë përgjithsin të komunat të tjera. Jo, në pytje e këmë, nëse po batë një... Nësi do të zhidhe kjesë. Po batë zëtë i kelmendi një DVM kështu i debatit, unë i parashtrova disa pytje për cëla nuk mora përgjegje, po në po e pësë kryesusin e kuvendit komunal. A mund është lutë me më tregu cëla është strategia për qëndën dhe ca, se hytë vetë në këti. Qeverisja, po thoni qëndrore, nuk po nëndimon, cëla është strategia juve, me tri pika. Strategjini kemi kryu, në e bojmë sterilizimin, kastrimin. Po, kjo është e një orë 30 vitet e fundë. Po, që kjo është nuk ka formë tjetër. Jo, du të me pas një strategji konkret, jo. Strategjini kemi ma moderne të që me luftu këtë problem. A bënë tri pika, me më tregu. Unë me ndoj që edhe këtu nuk jeni të bëtë test. Njemi ty kryu dhe pjesën tjetër. A e keni vizitu strejmorën? Po, unë e keni pa qëfar gjendjen qenë? Ta shimi ty. A e keni pa postimet publike qëfar gjendjen ata qenë? A e keni pa që shke shtrajtojnë ata qenë? Kur që kështë rajtë në qëndë? A keni qenë mi vizitu ndë njënë? Sigurisht që kom qenë. A keni po që ka pas reagime nga shoqatat, nga organizatat, për mbrojtjën e kashre, nga një avokat i një orë që është tek ne, besoj mund t'ja përmendë e amin, Arjanit Kocë. A keni po gjendjen me vetë dhe që shënë ata qenë? Qenë tjërë mami.